Trikomshi që i ka hedhur dhe po i shtrëngon laku në fyt ekonomisë kombëtare, bizneset dhe buxhetit të shtetit, janë treshja mafioze Rama-Ahmetaj-Sejko, të cilët prej më së një viti po luajnë poker të zi me uljen e kuotës së shkëmbimit të euros përballë lekut shqiptar. Ky është një skem që Rama-Ahmetaj e kanë marrë të gatshme nga qendrat mafioze financiare ruso-serbo-greke dhe në bashkëpunim me guvernatorin Sejko, po zbatojnë lirshëm në ekonominë dhe financat shqiptare, duke shkatruar biznesin vendas, duke larguar investitorët e huaj, duke kthyer sistemin bankar në lavatriçe miliardash të pista dhe mbi gjitha duke I grabitur financat e shqiptarve. Çdo 3 muaj në tregun financiar vendas, shfaqet dhe vepron fantazma Rama-Ahmetaj-Sejko e pikjatës e thellë të euros, loj që ka dalë sërish këto ditë dhe duhet hetuar urgjentisht, jo nga bataqçinte e drejtësisë së blerë të shitur shqiptare, por nga organizmat financiare ndërkombëtare si Banka Botërore e FMN, por dhe agjencitë e huaja të luftës kundër pastrimit të parave në BE e SBA. Skema e kumarit që Rama-Ahmetaj-Sejko po bën me uljen fiktive të euros, nuk është realiteti I tregut financiar euro-lek-dollar rajonale kombëtar, por skenari I tyre në vazhdim për të ulur fiktive me shifra false e jo faktike, borxhin ku e kanë zhytur Shqipërinë duke përdorur si lev, bankbandën e shtetit shqiptar, që drejtohet nga një sekser I mafjës së pastrimit të parave të pista në Ballkan, BE e Azi. Pamfleti I referuar ekspertëve ka denoncuar faktin që kjo skem kumari me euron që po shkatron ekonominë kombëtare e po falimenton shtetin. I intereson bankbandës së Shqipërisë si lëvizje kriminale në funksion të ideatorit të kësaj skeme, krye falsifikatorit dhe vjedhjes së buxhetit, Ahmetaj e shefit të tij, Edi Rama që në emër të pasurimit të tij dhe bandës së tij, po lë prapa një umner borxhi gërmadha biznesesh dhe sahara ekonomike. Synimi I kësaj bande shtetërore, që po luan me euron, nuk është forcimi I ekonomisë, por ulja fiktive e shifrës së borxhit, e cila ka kaluar shifrën 73% dhe Banka Botërore, FMN e asnjë banke niveli të fundit në botë nuk I jep më borxhet të tjera Shqipërisë. Kjo lojë kriminale antikombëtare e Ramës, Ahmetaj-Sejkos me euron, nuk është gjë tjetër veç se pasojë bllokimi total I funksionimit të shtetit dhe falimenti plot I Shqipërisë, duke u braktisur nga bizneset e huaja e vendase, nga institucionet financiare ndërkombëtare dhe nga vetë shqiptarët që po ikin masivisht, duke ulur fiktivisht borxhin mal. Rama-Ahmetaj-Sejko po tentojnë të mashtrojnë botën për të marrë borxhe të reja, por që pasojat bien mbi ekonominë, konkretisht mbi eksportin që në gjuhën popullore do thotë mbyllje vendesh pune, rënje fiktive blerëse e paguese dhe falsifikim prodhimi aktivitetesh të çdo lloji. Këtë që po I bëjnë ekonomisë e financave shqiptare, treshja Rama-Ahmetaj-Sejko nuk ka guxuar ta bëjnë as treshja e aventurierëve Berisha Bodë Fullani, përkundrazi, korrupsionin që bënin, ata e maskonin me operacione të tjera, por jo duke luajtur bigjoz me fatin e ekonomisë. Fundi tragjik I kësaj loje me euron dhe me miliardat e zeza të botës së krimit do të jetë I afërt, gjë që do të thotë thik në kock për popullin, I cili përballë mbijetesës së humbur dhe humbjes së punës, pagesave, pasurive e kursimeve, do të reagojë ashpër, gjë cilën duhet ta bëjnë partnerët për ta ndalur urgjent. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.